A qesharake me 40.000 lek vjetra mu tall, mu tall. Në 100.000 lek, paktën minimumi, në 100.000, cilët 20.000 lek, është qesharake, është komplet. Unë se di se si mune mu tall me këtë popull në këtë mënyrë. Në lidhje me masën e ndihmës ekonomike, ju kam sqaruar dhe të tjera. Ashtë farë, Martin, ju nuk keni Ashtë fajnë, e more. përcaktuar me ligj, na nuk munden as me shtu, as Unë e me di, heq mër, një lek. është fondi që the, po e kuptoj, ju Nuk s'keni ka fajnë. lidhje as me Faj fondin, është, është e përcaktuar me ligj. Sipas personave përcaktohet masa ndihmës ekonomike. Na nuk mundem me ndërhy me asnjë. Ju marrë të kur vin, asnjë qendrore. të kur vin, Sepse 20 direkt milion e lekë kena ose kur vin 2 milion lekë, ti çfarë të bën? Ja po duhet me shpërnda, po është Jo, qesharake. nuk është lidhja, ajo është e përcaktuar me ligj. Na nuk mundem me ndryshu asnjë lek të masa ndihmës ekonomike. As me heq, as me shtu, është e përcaktuar. Unë e Një di, person more. do të marrë kaq lek, dy persona kaq lek, nuk mundem me ndryshu asnjë gjë. Do kap me to. Pa marrë, marrë, unë po them. A ule pe i rafshën, ule pe i katurin kastratit. Me ul e me dal. Edhe me marr lek mas i muajt a mas dy muajsh kur i vin lek, çaj met prej 40.000 lekë mesatare, çaj met. Herë të nuk keni pa ju, por ata që jau nisin ju, ta që nuk bajnë za, kryetari me Mak Majtë e Lagjes, me trenën kryetar që ka. Atëherë jemi në votim kush janë dakord si kemi miratimin e 6% Edhe kundër s'ka, miratohet pika. Vazhdojmë me pikën 3, 4, 5, 3. Dhe natyrore që Zotit Ramaj, Zotit Amir Taflaj, Besnik Kurshaj. Këtu kena do i fusim në emergjencave civile, si të ne spjegojmë më qartë, si të ne më qartë shqiptarët. Po, Pyetje që duhet? Gjatë së periudhës kur kam mbledhjen e këshillit, kam pasur dy banesa të djegura. Një e djegur komplet dhe dy tjera pjesërisht. Familja e zotit Gentian Dumaj, në Selc, ja djeg shtëpia, kurse të dy tjerë kanë pasur djegje të anekseve të mobilerive të tjera. Si çdo herë që kena djegje banesash, ne akordojmë një shumë 100.000 lekë, do të thonë 100 milion lekë të vjetra. Është një me një hershme. Kush ka në pyetje mund të bëjë çfarë bëhet në Ka mundësi se kanë djegur. Po, no, atëherë ka një problem. Nëse ne kemi këto tre shtëpia të djegura, që janë ndërtuar me djegura, si mund t'i japin ne si këshill, si bashki, si mund t'i japin si 100.000 lekë? Sepse me Ja ligj, djeg shtëpi, cili ligj? me ligj të fuqi, nëse ka raste vdekjesh, mund të japin më shumë. Kurse ndihma me një hershme është 1 milion lekë vjetra. do të thonë. Pa nëse ja djeg diçka që ka më shpirtin. Edhe një pas pas 50.000 lekë shtëpia djeg, dhe ne na vemi 100.000 lekë. Janë tre familje do të bëjmë, do të ku është kush është dikush tjetër nga financat. Na shpjegojnë pak më hollësisht, ne do të japim shumë më shumë. 100.000 lekë, milion lekë sot, kamionin e shumë me rane, me çimento, me shumë në sales, e si bani kamionës. Me dy paleta çimento edhe me restorant. 200.000 lekë i merr transport vetëm ajo. I merr transport i merr 200.000 lekë. Si mund t'japim milion lekë? Pra duhet ulemi edhe të gjithë së bashku dhe shumë më shumë financa juaj e bashkisë. Do të ulem dhe të marrim vendime pak më të qarta për këtë. Do të mbështesim të familje. Të në halle, me djeg shtëpia është hall. A të lutem, sa një mas i pështojnë njerëzit, por është hall më mas. A i lutem këto keni pak më saktë. Edhe keni pak më se kjo është asja juaj, për gjithë popullin. Për atë familje që janë djeg shtëpia komplet, neve kemi akorduar edhe ndihmë ekonomike, edhe mbështetje me pas materiale, me çadër, me gjëra, janë i kanë marrë persona. Po çadrët do i merrin prapë mas, se do mund larg qoftë as në kur. Po problemi është të ndihma ekonomike, të ndihma si japin familje do t'i kontribuojnë shumë më shumë. Ka s'ka mund. Edhe besoj duhet të përpjekemi të gjithë që jemi rrugën. Nëse jo shprehemi si këshill bashkiak, që na çu vlerën e ndihmave me një herë, me një dekret ose me diçka ne s'jena kundër, ne jena dakord se kena parë përgjigje që mund Pa tjetër, jam me fitu votë. Unë jam i mendimit që si raste që të bëjmë maksimumin. Na, maksimumin se drejtohet se po bëjmë, po a ligji s'fillon më shumë. Ndihma me një herë është 2 milionë lekë vjetra. Nëse rastet janë, për shembull, që ka në fatkeqësi, që ka në vdekje personale, ne kena lënë 500 mijë lekë. Po tjetër. Ne të bëjmë maksimumin. Maksimumin atë e ke përkrahjen e fatkeqësive natyrore reale, mendoj se gjithë shqiptarët jena dakord. Edhe ju lutem kam një, një komisioni du të faktojnë që sa me, me, se ne po kërkojmë maksimumin e këtyre rasteve, inshallah s'u por, por si komision, rastet e tjera që ta faktojnë me, me, me filmime apo me fotot, na, i, i kemi këto, ju lutem, rastet e tjera, se ne nuk mund të jemi palë apo nëse dikush na keq përdor. Ju lutem. Pra ne kërkojmë maksimumin që larg qoftë, ku ndodh, të marrin maksimumin e familjeve. Besoj për ta qitë në votë, sa na pranon ligji, sa na pranon ligji, mund na japin dhëna tjera, juristat, ne jemi të gatshëm për mua. Ja kena bashkëngjitur gjitha dosjen e personave me fotografi, banesa të djegura me detale. Unë kam një pyetje të drejtë. Ndihma për rast të djegjes, rast të djegjes, a është konform ligjit dhe është maksimumi i mundshëm që t'jep ligji. Për ndihma me një herë kaq është me ligj. Kjo është e rëndësishme. Pra, ne të japim sa është e mundshme sa na pranon ligji. Kjo është ndihmë e legjendës. Kjo është e rëndësishme. Pastaj, se sa është pak a sa është. Dhe dhe kjo Aty i ke preventive. Atë pas qëllume edhe me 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 preventive me gjitha. Por që Ne nuk e mohojmë pjesën tjetër, por ndihma me një herë është më E kesh pa. Kjo është e rëndësishme. Atë që kena mundësi me bona, le të ka bërë. Po, Ta më tha me drejtë tha ndonjë. Unë kishe me thonë, është inspektoriati apo stafat për e punë. Se si ka plana, apo djeg vetë, apo djeg dikush tjetër, nuk di se se lajmëronin. Dhe e kompetent, zjarrfikësa nuk mundet me kënë sa konflikt interesi. Jo dilje punë. Nuk kam frikë se keni me shkelje. Jo, ke ligjin atë mundet me shkelje. Kam thonë. Ne e marrim Por në aplikimin e leja Ju duhet letra fotografi, ju duhet si drejtor i urgjencës, që i shef drejtor, ja ti duhet të lajmëru, nuk të po them për ju mos ju Unë nuk lajmëroj për rastin e djegjeve, unë lajmëroj kur janë kanë bërë aplikimet edhe ne Rastisht kam qenë në një Shkodër, lodhi fatkeqësi, lajmëroi inspektoriatin, vlerësoi se kush e ka pas fajin e ka një tjetër, e ka ligji vetë. Jo lajmëroni zjarrfikësat punë e juja. Zjarrfikësat e lajmërojnë ai që ka fatkeqësi. Mirë ma mirë, djeg, djeg e përgjegjësi tonë, se ti kush thot, bela ka djeg vetë. E kupton? I të e punë. Edhe, edhe me i dhënë edhe ma shumë kur ka fatkeqësia, jo ma mirë. Pra këtyre pikave, pra Besoj edhe e ke dakordësinë e këshillit për mashën kur ka fatkeqësi natyrore natyrore. Maksimumi sa maksimumi siç e propozoi edhe Antoni e ke. Okej. Atëherë e hedhim në votim edhe pikën 3, 4, 5, 6, 5. Kush është dakord për dhënien e ndihmës Pra, 10 kundër s'ka. Vazhdojmë me pikën 6 të rendit ditës për miratimin e tavaneve përgatitore të shpenzimeve të programit buxhetor të afatmesëm 2027-2029 të administrativë. Prezent kena si gjithmonë shefe Zogun. Zot, si ti në më qa shqiptarët të spjegim të Paket e ligjeve të buxhetit dhe udhëzimeve çdo vit për përgatitjen Si në mund të që tjetër. Ka paraqitur projektin tavaneve përgatitore edhe faza e parë që mbyllet deri në 31 maj edhe miratohet në këshill deri në 30 qershor. Tash si kjo është kërkuar se financave sipas ligjit të udhëzimit që e ka. Faza e parë dhe të qytetarëve. Tashti këto janë po se kanë një sistem dhe përgatiten direkt në sistem, kurse kena paraqit për miratim tavonet përgatitore si gjithmonë edhe fazën e parë të punës. Inshallah, ka me kënë tjera ka të Atëherë, Inshallah. Inshallah. pa kush të pyetje. Të e pa më po. Çka kanë pas pyetje 2027, 2029, për Marina, imagjinoni çka kanë pas pyetje për këtë temë, por kurva. Ajo, ajo është në rrugë, thonë ne është në spikon, për çka kanë pas. Na ka çu kryetari i bashkisë për 2027, 2029. Thonë çka kanë pas tema. Ne 2013 na, e një atë shusin ka do. Po lërë pa sa ta sa më 2030 kanë probleme, po lërë, po lërë. Jo, inshallah na na kthejna këtu sa ti si dihet fati pa hajde, mirë na na. Në rregull. Atëherë, pa kush të pyetje. Po, këto, a është për me mulu komunitetin, për shembull se që janë dritat e qytetit, e tjera, e tjera. Këtu nuk ka për Për që përdoret më shumë, që janë pasë. Po, vetëm një qatë. Po ku përdoren këto, që na që shkojnë se përdoren për punë, për operative. Apo më si më thonë, pylan vend janë përdorë deri tash, edhe mund përdoren. Te buxheti, po ta shpjegoj. Mos ju shkruhen, atëherë se ti përdoren Jashtë parashikimi tash, 27 29. Edhe kjo funksionon kështu. Se vjen buxheti në vitin 2026 në nëntor. Vjen granti, si nga transferta pa procedure, edhe e pa procedurë sektoriale. Atëherë, kjo transfertë që miratoni ju vetë si këshill bashkiak, edhe paraqitet lista e investimeve. Atëherë, ti ke drejt, thonë që sa paraqit një investim që ky investim e, mund të jetë bë dhe i hera, don me ku di unë punë, ti thua paraqit një investim që ishte si pastaj shtysh me më prioritar. Edhe atë drejta që këshilli bashkiak me miratua investimet prioritare që ka komuniteti. Tash ti këtu nuk ka, do të vetëm parashikimet se buxheti vjen në fund vitit nëntor. Jo, po, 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 po të drejti, për me shkurtua problemin. Këtu afat, e tha dhe para se Antoni këshilltari atje. Këtu afati, do më thënë, shkon 2029, 079. Vina i tjetri, X person tjetër, s'kam qetë asgjë, thotë. Jo ka ndodhë, lutaj tjetër. Ka ndodhë në zona, do më thënë, ka ndodhë në komuna, ka ndodhë në bashki, kur kanë kanë bashki, dhe këto gjëra, do më thënë, janë tepër, tepër, Tash një kontratë, një investim e ti miratu ta dhënë për një rrugë, ose apo një një ndërtesë, një çka shkruar. Po ku janë bërë? Prit më, si funksionon funksionon. Atëherë, 27 është viti buxhetor që miraton parashikimi i sistema buxhet, një kontrata vazhdon 2029. Kontrata pra Pa kush të tjetër. Kam diçka tjetër. Po, Kujdes se flas për fëmijët dhe familjet. Duke të nivelet komunitare. A ka një rritje? Kujdesi për familjet dhe fëmijët. Kujdesi kjo që ka ndihmat ekonomike? Jo, Çfarë kjo është fjale? kjo është gjë e vetëm. A kujdesi social A, për po fëmijët? social, po vetë atë tjetri dhe tash të shërbimi social. A programi që të mbledh shërbimin social. Nga bashkia po them. Po. Në këtë kujdes po. Ashtu këto që janë këtu këto të fëmijët që janë me me çfarë do me të I ke po po të pra, për fëmijët, a a ti vetë investim kapital për për ta Tash fëmijët që ka investimet probleme kapitale, aty për ka blerje, për pagush kontrata qerasë, pagun paga që janë të punëseve, merren transportohen, pagun nafta që transportohen, shojnë edhe vinë këto. Mendoj se se buxheti i parashikuar është nuk ke 2-3 kilometra, se tira maksimale. 2-3 kilometra, se tira maksimale. Zapi të kush ka. Atëherë hidhëm në votim, kush është dakord për 26, me programin e drejtuara për 27, 29, bashkisë Miratuar. Ka kush ndonjë pyetje? Atëherë, e ju më të kush janë dakord? Kundër? Jo, apo. Ja, kundër po. Kundër një, e ato dhe Kundër e na ona. kundër tre. Nuk se ka shumë. Ha? Ja, nuk se ka shumë. Vazhdojmë me pikën 8 të rendit. Miratimi Tjetër. e përdoruesit faktik tokës bujqësore për fshatin Resh, njësia administrative Shpellë. Jo, jo. Tash a ka mundësi me marrë fjalën në letër. Ta na shpjegojmë Kryetar, një parantezë shkurtër kam përpara se të hyjmë te projekte të të ngjashme me persona të ndryshëm. Një nga njësia Durrë, një nga njësia Shpellë dhe njësia Koplik. Procedura që parashikon ligji 2020 për certifikimin e këtyre pronave, e kena pronën edhe tjetër në Shqipëri, funksionon në rreth ASHK-ja bashkë me një përfaqësues të Bashkisë Malësi e Madhe i verifikojnë në terren këto prona që pretendohen. Mandej, në bazë të dokumentacionit që paraqet secili prej aplikuesve, është ASHK-ja që dha vlerësimin administrativ të dosjeve. Dhe ne bajmë projektvendimi në momentin që ata të jenë një përdorues. Siç kena bërë në këtë rast, që kena bërë për tre njësi, në bazë të dokumentacionit që paraqesin ata. Pra ne nuk është se kena faktikisht këtë një pjesë, një proces tamam administrativ të tonin, përveç verifikimit faktik në terren, ku janë edhe të firmosur nga përfaqësuesit e bashkisë, janë hartat për shembull. Në rastin e Grumirës është palë marrë dhe ndjeri që nuk e kanë marrë. Ndërsa në rastin e shkrimit të publikut është përcaktuar dhe përfaqësuesi i bashkisë. Pjesa tjetër e vlerësimit dosjeve dhe dokumentacionit dhe kushteve që plotësojnë përdoruesit, vlerësohen nga ASHK-ja, bie këto, propozohet në këshill dhe këshilli e vlerëson. E miraton ose e refuzon. Në rastin e refuzimit duhet paraqesin edhe arsye se pse refuzon, në mënyrë që ata të rregullojnë ata që pretendojnë këshillin dhe sjellin prapë në rregullimet e E marrë një diçka, shumë dakord me ty. Po pse s'vin Malësia e Madhe krejt pa letra toke? Pse arsyeja pse vin vetëm tre persona, pse s'vin 100, 200, një lloj? Po edhe praktika që ndjekin ata është çdo rast që ka. Një ata, më duhet me kasa, ata njerëz janë, ata administrat. Kam po, kam u pyetur gjashtë nga emisioni dhe ju, më baj një shkresë, më baj kërkesë pse e bani këtë formë, por ajo që di unë pse Po, bani na këtë kena formë, thirrë. tu një minutë. Po. Ajo që di unë pse bëhet këtë formë është se në momentin që vjen një person që ka aplikuar, sepse dihet që tashmë nuk aplikojnë më për këtë ligj, janë vetëm aplikimet që janë bërë deri në 2020, deri në fund 2020. Ata persona që arrijnë të sigurojnë dokumentacionin përkatës, që është vetëm nevojshëm, që nga dante, deri civile, e shërbitarëve në rastin kur është e nevojshme. Në momentin që i depozitojnë në ASHK, bëhet vlerësimi, shpallen, priten 30 ditë afat për ankimime në rast se ka. Kur kjo afat kalon, siç ka kaluar në këtë rastin konkret që i kena këtu për miratim, si dhe të ne për Po të kuptoj, po e kupton, thonë këshilli, këshilli, po pse si vjen në këshill, tan malësor, dhe bon toka. Si vjen ASHK-ja? Ne sillim këtu në kena ASHK-ja. Na na thirr kryesisa dhe në dy tekste të keni, sa e vërtet dhe ku kemi kaluar 10 raste si puna. Paranteza që dosha të bëj është pikërisht kjo pra. Ne sjellim atë që vjen ASHK-ja. ASHK-ja vjen ne e kalojmë direkt që mos e vënu përderisa një dosje në bon gati. Se del kjo tre raste po. Dhe sa me pyet për famshën paketa male. Po me di se sa është kjo, si qëndron çështja e paketës male, pse nuk vihet në këshill problemi i paketës male. Për këtë mundem me të përgjigj aq sa di. Jo më aq sa di, aq sa di edhe sa ka të parashikuar Se thot 51.000 hektar, na? Një minutë, pas pas Po, Këshill, paketa e maleve nuk vihet në momentin që miratohet apo në momentin që propozohet. Propozohet, miratohet siç është miratuar aktualisht. Për bashkitë tjera është miratuar disa muaj më përpara. Për ne është miratuar aktualisht dhe në momentin që ka aplikues për paketën e maleve. Dhe ato dosje vlerësohen si të rregullta ligjërisht, vihen dhe miratohen në këshill. Pra në atë moment kalojnë në këshill. Nuk kalojnë në momentin që miratohet zona nga Këshilli i Ministrave. Miratohet zona nga Këshilli i Ministrave, Kush është i interesuar aplikon në ato zona me dokumentacionin përkatës ligjor që është i parashikuar, ato dosje që kualifikohen vijnë dhe miratohen në këshill. Kjo është rendi i veprimit. A ka mundësi, zonë sekretare, në mbledhjen e ardhshme, në të na kryetari, nëse në kryetari, me na sqaruar eksakt. Sa të pa me zona, 51.000 hektarë. Si që në Se kjo nuk ka paketa e madhe, kjo është paketa jo e vjetër. Për që sqarimin tjetër përveç kësaj, se Po, pa përveç kësaj, pa kjo është Në për sqarimi zona, hapave zona konkret, për shembull thotë në Kastrat, thotë në Kopicianë, thotë në Shkrel, në Kelmend, do na zona, kush i ka përcaktuar ato zona? Këshilli i Ministrave. Këshilli i Ministrave. E miratimi bëhet prej Pra, i ka miratu Këshilli i Ministrave, miratimi i dosjeve në rast se aplikojnë dhe që ka shprehje interesi, bëhet nga Këshilli. Në moment kur të ketë kur të ketë shprehje interesi. Pra, në ato zona që janë miratu, nëse do të ketë shprehje interesi për zhvillim, siç thonë ma fjala për zhvillim, do i marrin tokat, të shkojnë aty kjo është toka jeme dhe e kërkon. Do paraqesin projektin për investim dhe këta vijnë e miratohen në Këshill. Ora, ato të bëhet fjalë për me marrë kush aty mund të jenë Lutem, a ka mundësi? Mos ja është procedura se nga Do të ne sot kemi tre raste që janë për tokë. Për tjetër këshill ose për dhënie tjetër. Plani sipas ligjit 22. Do për ne i bashkon të tria bashkë, 1, 2, 3, ne i shpjego. Ndërsa sa i përket rastit të në 51.000 hektarëve, në fakt nuk janë 51.000, janë shumë më shumë. Dhe ju e keni me dokument si vendimi i Këshillit të Ministrave e ka kalu bashkive. Dhe projekti fillon te bashkia. Dhe nuk fillon te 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 vendi VKM-ja, vendimi i Këshillit të Ministrave. Ja lutem, projektet i ban bashkia. Kërkesat i ban bashkia, miratohet atje dhe rikthehet prapë. Pra këtu të jena pak më të qartë. Pra bashkia ka detyrë me informu këshillin që momentit që ban projektet, ose vinë kërkesat vinë në, në bashki, në Macis Madhe. Nga bashkia, Nuk e ka kështu procedura. Procedura e ka se për Falë sekond, kryeministri i Shqipërisë u drejtu kryetarit e bashkisë, X kryetar i bashkisë, dhe ju drejtu me gisht, se si keni bërë gati, se si keni pru. Pra ka një rregull, këtu dikush ja gabim, ose nuk është shikon ligji te ju në dorën tuaj. Ne i kena bërë gati, i kena çuar Këshillit Ah, të po. Ministrave, ata i kanë Bravo, bravo, këtë do, këtë po kërkojmë ne. Në moment që bën bashkia, administrata e bashkisë, Zotnia po kërkon Këshilli. Kur ndërhyn Këshilli? Këshilli ndërhyn në momentin që ka shprehje interesi për ato zona që miratohen. Zona që miratohen një herë nuk, nuk janë nuk janë shteruese. Ato mund mirat, janë miratuar një herë, mund shtohen zona prap. Do të mund ta bëjmë propozimin kush do. Kryetara, mundëm pak ta diskutojmë Këshilli atë. është në momentin Se kjo çështje shumë më serioze se sa gjitha tjera. Se, jo, kena debatu dhe debatu. Kena diskutu herë të tjera, se debati, unë e marrë edhe pozitiv edhe në vetë debatin. Është edhe pjesë e realitizmit, mund ta diskutojmë sa Pa, dojmë, nuk është jo, jo, pjesë e realitizmit ne kemi tre fakte, të tre ka raste. lidhje. Është në vitin 20 2020. Të lutem të na ka lidhje bashkëpunojmë me një janë zinxhir aty. Këto do të jenë pak në një gjë, të lutem. Edhe në qoftë se s'ka lidhje drejt për drejt, kina e përgjigje për atë që ka lidhje. Na si këshill bashkiak, na lidhet drejta me diskutu në themel të çështjes. Pra, i kjo çështje është në varësi të bashkisë. Në moment që vendimi i Këshillit të Ministrave 2017 i ka ardhur 2020 200 sa mijë hektarë etj etj çka kanë ardhur në Maci të Madhe, nga Kelmendi etj etj. Janë pronë e bashkisë, pra bashkia merr drejt për drejt, i ka kaluar me vendim Këshillit të Ministrave. Apo jo, ju jeni shumë i qartë për këtë. Dhe që këtu fillon themeli, dhe që këtu fillon historia. Ë thuja kadastra, sistemi si ka bashkia Maci të Madhe ndërtu me aq sa ka. E ban projekte dhe i ban i, i vinë këtu kërkesat e qytetarëve, edhe investitorëve. Se ne sot kena në Shqipëri tanë kam për i këtë pizdek si ka ndodhur në 36 vite. Dhe ky pizdek fillon që nga si këto janë ai ai zinxhiri i madh ose ai qen i madh është dy, ajo është tani 51 si është ajo ligji. Dhe vjen zinxhir ma në mbi të kalinat e vogla deri te 20. Pra kjo është plaçka si ja bë shqiptarëve dhe ja bë kënë njerëzve. Ne po diskutojmë konkretisht, këto kanë pasoja. Dhe pasojat po shihet se deri ku ka shku. A quj fëmijët tanë. Fëmijët tonë janë shumë pak se nuk e pranojnë. Pra, në, e, e, vlerëson, e vlerëson ato toka pasoni stërgjyshi, që na s'janë jopen drejt e drejt. Pra, ne të lutem në, në këtë këshill që janë diskutuar demek se toka do në bazë ish, jo ish, po pronarëve, se fjala ish aty që ka fillu e gjithë pisleku. Dhe në këtë, ne si malësi, që është deputeti i parë i lirë i do të kashi, nuk e ka pranu si ligji, që aty në. Kur, besoj tani në vetishëm, e? Dhe sot problemet si kanë masi të madhe, dhe më del 2020-a, më del ajo investitor strategjik, më del tjetri, më del tjetri, dhe më është marrë shumë hektar tokë në Kelmend, a dini ju, edhe në masi të madhe. U privatizu reparti ushtarake prej këtij grupimi se e dim tanë të dalin ato, shetë e këna gjithë tavolina ato. Dhe pse u privatizuan ato? Ashtë toka e X, Qa për LDS, janë privatizu për reparti. Po ashtë toka të në Kelmend, po. Se u kthyn humor i nxjerrën kërtolla, pak patate. Por nuk është humor, është dhimbje. Dhe po e themi diçka, fëmija tanë do ta kërkojnë atë gjë. Mos vona palë, dhe këtu kam problemin. Vetëm kena tre raste, një nga tre raste të ju them sot. Ai rasti i publikut i tokës. Se ne jemi, kallzojmë hipokrizi në këtë rast, nuk jena real në këtë rast. Ti vërtet më vjen ashtu është ligji, po në vërtet nuk ka ligji ai. Sa toka e pas, toka është e smakajve, po të marr një rastin këtu. Një familje smakaj, familje në rume, dihet kanë pas prona, si 3-4 familje që janë në konflikt të mëdha që kanë pas prona tjerë tjerë. Po çfarë no, gjithë ka qit tokë. Gjithë këna ble tokë, na kanë ble fëmija, nipat mesa në Amerikë, Kanada, në Francë, na kanë ble shtëpia toka. Do thotë na? Po çfarë no, a se linë drejt, a se drejt, ë është ligjërisht drejt kushtetuese me shit me ble në këtë territor ku do tjetër. Pra ne e kam ligj. Smakaj kanë qit tokën e vet. Ja kanë qit një personi tjetër. Dhe ne na vetë këtu me ligjin 2020. E do t'jena më real se sa kështu. Dhe unë jam plotësisht dakord, po nuk di ngjarje të tjerëve. Se s'kena përfaqësues, s'kena kryeplakun, s'kena asnjë një informacion nga administrata, nga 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 Reçi, si vjen rasti i Reçit. E më unë bëna të çu dorën me grabit tokën dikujna. Jam të përgjegjur dika tjetër se do do në bashkia, do në kryetari i bashkisë, do në grupi tina për me plaçkit dika. Unë s'du me bë punë. Zgjam si të vajë vajë me binë, plot me vetëdijshëm se janë të çu dorën, se toka që janë shit e smakajve, ka shit x familje, ja ka shit filanit, edhe ne ligjërisht me këtë pizakun 7500 dhe në vazhdimësi, bajmë dhe hipokrizi me tanë administratën, se na kanë detyruar ata, jo nuk keni ju shkallë. Nuk është lukë që për lukë të gjithëve, edhe jo, edhe familjes tonë është kjo lukë. Dhe ne sot vim këtu, dhe na duhet të bëhet antiflojt, anti hipokrizi, toka e këtina, toka e këtij, ligji 20, jo më, e kanë qitë smakajt njeriu. A mund të di dikush për tokën e Reçit, që i zoti tokës ja ka shit Anton Kokës atë tokë. Nuk kam formë tjetër me registru veç me 2020-ën, edhe na me vetëdije çojmë dorën. Pra jena pastër para malësisë, para ligjit, para Zotit, edhe para të drejtës që, që, që ushtron i qytetari malësisë madhe. Pra ne lutem, kena nevojë, kena shumë më korrekt ndaj njëri tjetrit. Administrata me këshillin, edhe me qytetarët që na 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 kanë dhënë votë për sa kanë atë në së me na bërë Pra, si lamë këtë hipokrizi, Shqipënia se kanë thonë prej këtë plaq. A vjellë Shqipënia marrë. Ne mos bëna palë, po. Mos harroni po se malësia e madhe për pronën për tokën, po s'ka palë. Po jo, vetëm si qaj më tanë. Kanë menojnë se kanë grabitë menin një pjesë. E shkrela, e, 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 e. Nuk e falë kush. Një jetë tanë, ka shku 50.000 euro i gjëllë në tokë. Një jetë tanë, e pa i si gjëllë në tokë. Një jetë tanë si, si banë të parë në Amerikë. Ai pra të, pra, pra të ekonomika i vetë. Nuk e falë kurrë për jetë. Grabitqarët, janë të mësu për e regjimit, prona, prona tonë e kërkuj, kjo ka pasojë. Ne, ne këtu jena, ju lutem, me shumë sinceritet, bashkëpunojmë, si kena drejt me drejt, kena shumë korrekt, me çdo qytetar. Si ai si e shet, si ai si e ble. Ma ne, fali, për me registrua, a të registrua, se jena dakord. E ka pagu, i këto këshillet ble, ble se po ai për si ka ble se ka shet dikujt tjetër. Pra do të çu dorën, se na do të se na të bënë këtu. Kështu si ju lutem, përpjekja maksimum edhe të bëjmë fali. Ermani, nëse e informacion për të... Ja, lutem, edhe të dy familje tjera. Lutem na i sqaroni na i binit sakta. Por e pa shit tokën. Këna bëhet një fjalë që kërkoj ndjesë. Një vendim për Razmën. Të sot historia që X familja ka shit tokën dikujt që jeton prej Kukët prej Zika, është jeton në Shkodër. E s'ka rëndësi. Po na na pajisim për mos. Na nuk jena nuk jena të fotografu me çu kurrkun as në SPAK, as në, në drejtësi, se jena të vetëdijshëm. Unë do të thonë që nga ligji 7500, që aty pa fillu tanë për zakë për zakë, ky gjendja është Shqipëria, ky gjendja ka një fëmija, ky gjendja ka me malësia të 15.000 banorë, dhe flasim këtu edhe për shkolla, për nxënëse, për tjera, a dini sa ka mbaruar gjimnazën këtu? Sa kanë sa janë dërguar mësimet. A dini sa kanë kanë marrë klasën e parë mësimet kanë si kallë. A vënë, ma me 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 të tim shpirti. Fali më për kena kena filluar me vetë të shkruaj barë si kallë, më dhimbje për zotin. Ka pa nona dje tu, tu e baba e prind tu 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 ju diplomu fëmija, i shkëlqeshin sytë, po sot 30 vjet si ka akoma që na ikën. Ai lutëm, për ne këtu jena shumë sakt, shumë drejt për drejt, jena më korrekt zoti kryetari i këshillit, bënë shumë mirë se ishte tema jote e juja si hape, një hapë edhe herën tjetër, neve na kur dokumenti, me na duhet zotin e tokës, ai që ka pas ai që ka shi. Tjera, çoj dorën unë më i pari dhe vaj thirrë me ashtu dorën secili, toka malsorit, e shet e ble kush i do i qefi. Ligji 2020 është pralla, plaçkë, grabitje, nuk pajtohet ligji 2020. Po s'ke persona, dokumentume, jepi ja ka shi tokën filanit, unë për vete shoh më kam dy të nasë e vjellë e vërtet. Kaq kam edhe unë ja kërkoj ndihmë dhe mbështetje për Malësinë e Madhe dhe ju si këshill dhe ne të gjithë bashkë këtë ta bëjmë me vetëdije të plotë. Faleminderit, falni për kohën më sa ju. Atëherë, me shpjeguar diçka dhe procedura se unë i di pak a shumë Procedura. Procedura Pra unë prandaj kërkova parantezën e para për A flas edhe 2 minuta në para se të Jo, të bëjmë me radhë. Tani se vazhdim vazhdim të sërvisë. Domethënë është një vlerësim edhe shqetësimet e zotërisë, por unë jam për të dhënë për të dhënë sqarimet juridike që kam. Pra, drejtori juridik dhe kam detyrimin të ju sqaroj ligjërisht si funksionon kjo gjë. Shumica e këtyre që thotë zotëria janë janë shqetësime vërteta, por nuk janë nuk janë të pranuara juridikisht. Një, nuk parashikon lëvizjet as nuk detyron lëvizje asnjë prej as prej aplikuesve, as prej institucioneve që janë pjesë e procedurës që të sjell këtu pronarët e tokës. Sepse ata nuk janë ala pronarë. Ata janë pretendues. Janë persona që kanë aplikuar për një tokë që pretendojnë. Ata bëhen pronarë në momentin që të merret certifikata e pronësisë dhe kjo vjen një hap mbasi bëhet vendimi i këshillit. Pra kjo nuk nuk funksionon juridikisht kështu. E, pjesa tjetër, ne kena detyrimin me ju bazu dokumentat. Kena detyrimin dhe as dhe as nuk mund funksionojnë në mënyrë të tillë që në bazë të atyre që vjen thotë një person këtu që e kam shitur se e kam blerë tokën e majetit. Ajo është shumë më e rrezikshme se sa dokumenti që ke përpara. Dhe ju keni detyrimin mu shpreh në bazë të dokumentit që keni. Siç dhe përcakton ligji 2220, në rast se këshilli shef diçka që nuk shkon me atë pronë, ose me atë aplikim, ose me atë dosje që është paraqitur për miratim, e refuzon dhe liston arsyet se pse, në mënyrë që ato arsye të rregullohen nga institucioni që ka sjellë këtu. Por nuk mund të jetë në asnjë rast arsye që duhet të jetë personi vetë, ose nuk e nuk e pranon ligji këtë. Pra as nuk e ka parashikuar. Nuk mund të jetë këtu, bëhet fjalë vetëm për tokat që janë shitë janë te, bëhet fjalë për tokat që realisht njerëzit i kanë pas. Pra bëhet fjalë për tokë bujqësore, ju mund mos e pranoni ligjin 2020. Por që se nuk pranoni ligjin 2020 automatikisht e ke refuzuar kërkesën, se kjo kërkesë vetëm në bazë të atij ligjit vjen këtu. Nuk mund të vijë ndryshe. Pra, tana të tjera do mund t'i pranoj shoqërisht në mënyrën se si se si listoni këto, por nuk mund t'i pranoj juridikisht dhe as institucionalisht. Se nuk funksionojnë ashtu. Do nuk mund t'japi koment një çfarë do për këtë pjesë. Juridikisht, ju sqarova, nëse diçka nuk kam sqaruar, do të ta Jo, jo, për sqarimin e, i për këto toka si bëhet fjalë, a janë deklaratat e kufitarëve noterizuar? Tjetër që po, sipas asaj që ka shpreh ASHK-ja të relacionit, dosjen e marrë në ASHK, nuk e vjen dosjen asnjëri. ASHK ka detyrimin me pru relacionin, hartën, edhe e, të dhënat e personit bashkë me të dhënat e tokës. Këto ka detyrim ASHK-ja. Deklaratat që e një prej këtyre rasteve do të ka të dhënat tjera që janë marrë të damke ose të institucione tjera që lidhen për informacion për vlerësimin e dosjeve, nuk i ka detyrim i sjellë këto. Tre dokumenta që ka detyrim janë sjellë. Dhe ju vetëm 2000 aplikuar si pa mundësi janë marrë letra të tokës, vetëm tre e Jo, ka edhe i gjatë që t'ja sqaroj këtë pikë. Po them pra, këtë kam problemi, Jo. që si morrin letrat edhe tjerë, po vetëm ka tre, në qoftë se janë në rregull. Po, A ka mundësi diçka? Ta marrojnë, ja marrojnë. Vetëm një minutë. Tre aplikuesit ose tre e, dosje që kanë ardhur këto janë të tri njësive administrative të ndryshme. Shkrepi, Grumira dhe Topiku. Ka njësi, edhe brenda këtyre njësive ka ndarje në fshatra. Apo Grumira, aq sa di unë deri tash ka nxjerr tre zona për verifikim të terrenit. Tre fshatra. Bile, jo tre po dy. Një tjetër është Reçi, që është në Shkrepi, sepse ka qenë projekt piloti që ku ka fillimisht na shkruajnë për e, azhurnimin e pronave në sistem bujqësor. Edhe tjetra është. disa ndoshta para dy viteve. Dhe kjo vjen prapë po nga ASHK-ja. Nxirret një urdhër nga një problematë disa fshatra, një ose disa, aplikuesit e atij fshatit ma ne mund jenë këtu për diskutim pse nga ai fshat janë vetëm dy ose vetëm një. Dhe aty përgjigja del nga dokumentacioni që kanë sjellë aplikuesit. Sepse nga ata aplikues që kanë pas ai fshat, aq kanë arritur me plotësua minimumin ligjor të dokumenteve që kërkohen për më më sjellë këto. Nuk mund ta shihsh në raport me 2000 persona që kanë aplikuar, sepse ndoshta janë 70 fshatra të Malësisë Madhe, e vetëm 5 prej tyre janë janë nxjerrë për verifikim në terren. Se 75 tjera nuk janë nxjerrë. Ata nuk mund të vinë këtu në asnjë rast. Pa u nxjerrë për verifikim në terren dhe pa u hyrë të procedurat paraprake që po të them, që është me verifikimin e dokumentacionit, me provimin nëse atij i takon apo nuk i takon, ai përmbush kushtet ligjore për me qenë një përfitues i tokës sipas ligjit 2120, dhe me publikimin mandej të aplikimit të tij dhe me prit afatin një mandej. Sa mund të ishe? Po. Jo, e di zjetën, sa aplikimi jonë? Nuk e di, nuk jam pjesë e procesit. Jam Unë kisha me thonë se si bi, dhe në si në bi, çdo rast, kur ASHK-ja nxjerr një zonë për matje, kërkon një përfaqësues të bashkisë me shku me verifiku terrenin. Ligji ka larguar ASHK me çdo përgjegjësi për me kërku për me kërku. Se se bin listën krejt, ata verifikohen sipas ligjit të dante. Gjithashtu kërkojnë deklaratë shefitarit. Jo në çdo rast. Po jo në tre raste. Jo, jo. Nuk ta nuk ta certifikon po s'po atë deklaratën që s'ka Vetëm probleme. raste- vetëm I raste ke i kur ke e të kanë- gjana. vetëm raste E kur e fundit kanë krejt, bërë e fundit krejt, unë kupton, nuk e di që edhe kryeplaku, edhe komuna, dikush përfaqësues i komunës, kjo firmën aty kur a ba aplikimi i Z e planimetri me Një gjana përfaqësues të që tana. përcakton bashkia. Unë- Mund mos jetë kryeplaku, mund të jetë mund të jetë një tokë. Mirë, më mirë edhe kryeplaku, se i pysin shumë raste, si në atë 70 vesiljesh që ka firmos edhe bashkia, komuna dhe kryeplaku, kush ka qenë atë kohë, nuk të. Tash janë firmosur. Se ne, ne, Parë, jena se- punën atyre, po thojmë se mas me u dhanë tonë me për një herë. Zoti, ai do të poseson. Mirë, o zoti, ti bëne, qenë verifikim të dampit, të tjetër procedurat, edhe në gati që kanë apliku, po thojmë 2000 vjet, edhe kanë përfitu 1900, sa të tukën e vetë janë të marrë. Pavarësisht se a me këtë shkurtu kur jo gjykat, jo gjanat për një ata. Sepse ata pa deklarat të shefitorit nuk certifikohet. Kështu ka qenë edhe dikur është 70 Disa gjëra kanë ndryshuar. Për një ata. E fundit, desha me thoni diçka. Në rrjollën e Malësisë së Madhe, pse nuk i fillon prioritet? Se kanë bërë shumë aplikime. Ata kërkojnë aplikime, këtu nuk e kanë fut vetëm rrjollin. Rrjollin mas të i bërë rrugë, rrjollin mas të i bërë drita, rrjollin mas të e fut për turizëm, për çashkë, paketa male, pse mos e fut rrjollin? As për fut rrjollin. Ta nga zonat janë fut vetëm rrjollin janë. Po, në prapë të paketa e maleve që nuk kanë. Mirë, ma bjem, ishte shtet, sa më kupton. S'ka ndërmend. Unë jam një nga ata që kam po përpjekje për të përfituar, për të përfituar nga ligji 2020. Po. Në kushtet tona, ligji 2020 ndihmon ata që familje që kanë tokë pak. Pra në bazë të ligjit, a nëse nuk ka ndarë për frymë në vitin 91 kur ka ndarë, se sa unë për shembull që kam tokë më shumë se sa takon për numrin e banorëve në Ladec, duhet të thras gjithë shefitarët, marrë deklaratat e tyre. Po e keqja më e madhe është sepse një pjesë e shefitarëve janë të vdekur, një pjesë janë në Amerikë, Kanada, dhe gjithë puna ka ngel pa bë asnjë gjë. Këta njerëz duket se kanë përfituar nga ligji për faktin sepse janë njerëz të afërt, toka ka qenë e tyre familje. Ne nuk mund të napim toka dikujt që e ka blerë. Toka në këtë rast jepet vetëm atij që ka trashëgimi që ka përfituar nga ky ligj. Besoj se jam i qartë. Vetëm pra nuk bëhet fjalë për tokë me shit dikujt. Duhet të jetë vetë pronari, ai që e ka trashëguar, pres pas brezi. Kjo si di unë. Nëse ka blerë toka dhe ka tjetër, ajo tjetër histori pa e papranueshme me ja ble apo me ja shita me ja bën dikujt. Ne nuk mund të provojmë diçka që ja ka blerë dikush, sepse është temë ligjore. Ndërsa ai që ka tokën, pra ka marrë, i ka nga institucionet, i ka ndjerë nga institucionet dokumentat, unë them se është në rregull. Kush ndjen nga institucionet, ne do t'i besojmë institucioneve. Pavarësisht që mund të kenë edhe probleme. Kështu që Institucionet janë më pak të pabesueshme. E vetëm, vetëm të institucionet ta duhet duhet drejtojmë, nuk ka zgjidhje tjetër. Institucionet të tillë jemi edhe na, që mundohen me tënë shpirt, ose pas pa drejtësi, ose pas, ose pas veprime nuk kanë kontroll ligjin. Si zë po, po, si zë të dy vet. Ne jetojmë në këtë shtet, këtë vend, dhe e trajtojmë në mënyrën tonë shumë demokratike dhe shumë jena shumë vetëdijshëm për çfarë thojmë. E para e herë, ne na kam ba fakt krym problemin e pronave. Ka që edhe që nga ligji 7501 për si. E dyta ma ne dalin këto, këto bishta të tjerë, si Denizë dhe Zeta, tjerë e tjerë vazhdimësi një mas një. Pra, ne njohim e, pronën private, si në mënyrë veçantë në Sijamare, si familje, njerëzit janë larguar, nuk janë këtu dhe në këtë rast edhe po grabitin të prona. Ne jena të vetëdijshëm dhe kena me fakte që po grabitin. Ndërsa në rastin fjalë, ne njohim edhe ligjin. Ne na të bashk, bashk e, bisedu për me bashkëpunu që mos jena të padrejtë këto vendime që edhe këtë dorë që e Pra ne po kërkojmë edhe diçka më tepër se sa na është paraqitur në dokumentacion. Kaq po kërkojmë? S'po kërkojmë një gjë tjetër të madhe se ne kështu po mesim tanë pa tokë. Ne 20 20 tjetër, 30 30, edhe na e marrin tëna. Pra i këtu na jena të kërku thjesht një e, diçka shtesë, dokument shtesë për me çu dorën të vetëdijshëm që toka është aty. Dhe toka është shita, ble dhe ka shitë dhe ka ble çdo ditë. Prej të privati që ka pas, të i zoti tokë, se ka pa letra. Na kena zonën e la pa sistem, më por toka nuk ka sistem më të madhe që menda. Shumë njësi administrative. Na do me fol për për letra, çfarë letra, çfarë institucione kena? Pa ne po ju lutem edhe herë. Ne do na i dokument shtesë. I kjo toka është realisht i kësaj familje, thash për një nga ka tre, po e njoh shumë mirë. Është tokë e një familjes në rume të Smakajve, edhe ja ka shit x personit. Një tabel ka ne 3 vjet, një aty me numër telefonit si shitet toka. Atje këto institucione ku ishin si e lanë atë tabel aty? Ku që vuni atë tabel? Pra ne flasim për institucione ku ne si realisht nuk funksionojnë. Dhe në këtë rast, për që na faktor dhe që është e saktë, unë e çoj dorën me kënaqësi. Tjera real, tjera, detyra e administratës është me na pajis me çdo dokument. Që është e mundshme. Si plenarin të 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 si në radhë apo ka një diskutim tjetër. Atëherë vazhdojmë të marrim me radhë më mirë njësi për njësi. Miratimin me përdoruesit faktik të tokës bujqësore për fshatin është njësi administrative Shket. Kush janë dakord? Kundër. Bëj për për një, Vazhdojmë me pikën 9 miratimin e përdorimit faktik të tokës bujqësore për fshatin Tash njësi administrative Ndonjë. Kush janë dakord? Miratohet nga pika 8, kundër, një. Miratohet, vazhdojmë me pikën 9, miratimin përdoruesit faktik të tokës bujqësore për fshat për përmirësim të tokës. Kush janë dakord? Kundër, një. Atëherë, vazhdojmë me pikën 10 të rendit ditës. Miratimi një muaj i fal për propozimin për emërtim dhe miratimin nga Këshilli i Bashkisë Malësi e Madhe për një rrugë në fshatin Kodvar, Bashkisë Malësi e Madhe. Ka kena këtu përfaqësues projektit si e ka? Unë kam marrë për projekt vendimin, kërkesën ka Projekt vendimin. Jo, jo, për projektin. Si i spjegim, unë e di faktike. strukture e drejtorisë juridike dhe menaxhimit të aseteve, që kena dhe rrugë pjesë të pronës menaxhimit. Faktike na ka si edhe si kërkesë për banorë. Kërkesën e kanë bërë disa banorë në drejtorisë. Na ka edhe si këshill në protokoll. Janë njerëz respekt. për doktorin. Ajo është shumë pak. Doktora shumë pak për atë person, je në rrugë. Ai do të jetë më madhe, i sa më madhe. Kur erdhi ajo është në Për të nderin doktor, është ndera respekt. Si ka mundësi që na kena bajtë kërkesë se kanë diskutuar rrallën tjetër këtu për një person në mbajës, këto kryeplaku, edhe lagja komplet, edhe pesë këshilltar, edhe unë e kam dorëzuar te sekretari aty, edhe nuk e keni futur në rendin e ditës. Edhe konteksti është projekti, projekti, Urdhëro, këtë projekt e kanë çuar aty. Tash i këto neglizhenca, pe quaj neglizhencë unë, ose varet se si, nuk e edhe epitetin unë, por këto tash urbanistika pa thonë që po është sekretare këtu, që duhet urbanistika. Tash i unë nuk do të bëj krahasime, se unë do të votoj këtë, me gjithë këshilltarët, mirë, është për, për doktorin këtu, edhe, po kjo, Lulet Alot Lunaj, inxhinieri, do të thonë, inxhinieri, besoj se është kanë edhe një figurë jashtëzakonisht e e edhe komuniteti e ka marrë si mas të gjithave proceseve edhe kena parësi këtu. Nëse nuk jam shef i, i urbanistikës aty, që për me, me sjell aty. Por një kohë ata ditë për ditë, më kapin edhe më thonë, si ka me mundësi që nuk na diskutoni, ju keni vendosë pesë këshilltarë, e cilëve të pjena këtu, këshilltarë. Po. Propozimet që ka të drejtë më këshilli ka në një tretën e këshilltarëve. Në një tretën e këshilltarëve do ta bëni vetë propozimin. Se një tretën e këshilltarëve. Duhet më shumë. E kanë bën. Ne kena bërë, ne por këto jo këshilltar, ne kena diskutuar për me hillë sot, për me hillë sot, sot. Nëse po flasim për propozim nga këshilltarët, duhet një treta. Nëse po flasim për propozim nga ana e banorëve dhe në rrugën administrative që vjen mandej kalon për bashki, mund të bëhet në formën siç kena bërë. Po kena propozuar, kjo është propozimi, po këtu tash ndryshimi është te urbanistika. Se këtu janë edhe probleme tjera që janë në çështje të urbanistikës. Aty duhet një interpelancë dhe të vinë kush është përgjegjëse për urbanistikën. Ne na del, ne na del Kirmani atje nuk është absolutisht në parë. Se kanë ardhur një Çfarë Po. Edhe kryeministri, edhe kryeministri. Po, po që që se drejtori i kryetarit të kryeministrit. Ne i firmosim një Problemi kryesor është në harta, harta e në Nuk është në sistem. I kjo ja do me përgjegjësi. Për arsye se kanë shto për me nxjerr tokat e tyre. Kjo është tjetër, tjetër, po me që është lidhur me këtë problem, ke diskutoj edhe këtë. Prandaj janë njerëzit duhen. Edhe siç e tha parë, edhe mirë, edhe për çështjen e tokës, edhe për çështjen të gjitha problemet që dalin lidhur me këto probleme. Jam i drejtuar Po sqaroj komplet urbanistikën. Ne po ka një këshilltar. Po çfarë është kjo? A bëjmë dy pyetje sa të mirë? Kalojmë votimet atëherë. Unë kërkoj që të jemi në propozim shumë dhe ti prezantoj Kemi me propozimin e emërimit të rrugës. Kjo është. Të një në Ja Kush është dakord pasaj doktor, doktor ja të për doktor që Ermar, Doktorin, po. ka një Është ajo kuqa. Ja për doktorin sa muaj me. Po, nan muaj, nan muaj, sekond, nan muaj, që është miratuar në këshill, propozimi i rrugës Pazarsit për Sano Veshin. Pse neglizhohet? Pse nuk realizohet? I këto propozime, Ermal, i këto propozime shumë të qartë, e tha edhe ky edhe ky. Kanë bërë propozime edhe prej këshillit, Është edhe prej miratuar në këshill, ma miratuar në këshill, Me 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 njek administrata me Emri i rrugës Pazarsit, edhe ta miratojnë ose Rruga Sano Veshti është miratuar në këshill. Me kërkua si puna e saj, me kërkua edhe për atë, thotë. Gjovalini, thotë edhe more për rastin. Jo, është kjo rrugë, nuk e di rastin, fal, nuk e di. Në shtator, në shtator një këtë këshill me vota unanime. Është miratua emri i rrugës Raz Veshtit, rruga Sokol Veshti. Që po thotë që nuk është paraqit adresor. Sa paraqit si vendim, si u paraqit rasti konkret për Nuk është zbatuar, kur do zbatohet? A është bërë dhe apo nuk është bërë? Po s'ka s'ka ardhur, se më në bazë unë e miratuar, po s'ka ardhur. E kena marrë. Po me miratimin apo ka marrë miratimin apo muaj. Ka votuar është marrë vendimi. Ka marrë ka marrë vendime, ka bërë propozim nga këshilli ose propozim i banorëve me na ardhur në këshilli me na pru me bërë vendim krejt sa është ajo. Këtë gjë do të Me ju ardhë formën e projekt vendimit, po thonë. Bravo, bravo. Vendimi është Zoti kryetar, ngarkojmë sekretarin mu marrë me këtë çështje. Kjo është, ngarkojmë sekretarin. Liderisht. Kjo ura lidhëse bashkëpunimi, do të sekretari i këshillit. Është në muaj. Shumë shumë e drejtë. Po vendimi është marrë. Edhe me thonë, ka marrë me thonë, administrata, filan administrata, nuk e marrë përsipër i këtë gjë. Po filan zyra. Ana shkalojmë, një gjoni, Për ka kush? Këshilli ka së shkaru. Edhe vërtet ajo, a unë në vetë kena pas për njerin Sokol Veshtaj. Edhe në moment që ndodh ajo që një administrata nuk na respekton, vapsi këto kundra të rinit, ka se të tjerë. Po tjetër. Po tjetër. Atë e vazhdojmë me pikën 12 besoj, sa e zërua krejt, janë dakord. Atë hjek me fjalë për propozimin në ushqimin shkollës. E ana shkalojmë dy, vazhdojmë me pikën 13. Jo, si tërheket, Si e në shkalojmë, si? Kush i po tërheket? A dal, dal, që ha, Si kjo kjo tërheket? Ne shkalojmë pa pa e e lexuar e pa e diskutuar. Vazhdojmë me pikën 13. Ha. Miratimin e disa shtesave dhe ndryshimeve VKM. Jo, jo, te pikën 13 para vesh. Që ata është, po, si grup. Ha. Jo, herë tjetër, falni sekond, herë tjetër mund të përgjigji firma më me delikatesë. Jo, jo. Më bukur. Se në radhë Ti tash me pse si përgjigje Jo, unë e di unë edhe pse përgjigje si e di ti. Po pra, po mund A, po, të unë- me respekt. Po respekt shumë për Zotin edhe Gjithashtu. edhe Thjesht Bile tash se kam se ka dikazua pa e diskutuar Po se dur ka do ose thuj është diskutuar që mund është më firma me lezet. Po mirë më më me lezet për Zotin vesh ndash. Janë të jetë asaj. Jo, jo, me personalisht edhe ti se unë e fare edhe herë më ta them ti. Këtë nuk të thonë është tërhika e gjojë. Ka dalë bash mos është mos e Kryetar, kam një pyetje. A është tërhequr personalisht apo tërheqje e Për me të respektuar me të thonë po. Duhet të Pa, ka. mura, jo, da. Për mua personalisht. Kryetar, kryetar. Jo, s'po ta jap fjalën. Lëre më thuj. Ti herë tjetër s'ke nevojë më të Po Ilir, a ka a ka mundësi minut? Po. A ka drejt marrë mua e kjo që është që po thotë e hek? Ja. A mos na e bjen prapë herën tjetër? Ja, ja, se di. Se i tu po vjen kes. Në emër të këshillit kanë firmos dy vetë. Okej? Si ka mundësi për atë rrugën u dash kanë një treta, kurse për marrë një vendim për këtë punë vetëm dy vetë, e kanë firmos edhe dhe më thënë, ka ardhë direkt këtu. Jo, këtë po bëjnë pyetje. A ka drejt marrë mua ky i ky propozim? Po ne nuk e dim sa ka drejt më ardhë, po ky a, propozim si... Se kjo se nuk diskutohet, dhe mjeket prej asaj mund vinë prapë. po them. E ka spjeguar në kryetar. Jo se ka shpjegu kur, po që them se po thonë jo se kanë jetë. Jo. Ja se dim. Ja, po ja, ja u shpjegoj unë. Jo, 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 Pa filloj problemi. Se po më vjen edhe mua, nuk po se Ne, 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 kryetari i ka Po jo, jo, është s'është në gjë. Një grup qytetarësh Jo, s'ka ka gjë. Nuk po u nisur nga rrethanat sepse shkolla Petrushit nuk ka pas një emër në dinin tonë. Jo, ka pasën. Po them në dinin tonë. Edhe ne kena menduar Që se doni me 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 verifikimin edhe me mbledhje që doli se ishte emri i një fratit, ne jemi tërheq dhe nuk e sjellim më këtë për miratim. Asgjë më tjetër. Ne nuk jemi me heq emrat e dikujt me vendos emrat e dikujt. Ne kemi menduar dhe kemi ditë sipas institucioneve. Bashkisë Bashkisë Madhe, zyra zyra e Bashkisë Madhe, na ka dhënë informacion se nuk ka emër. Kjo është. Kishte emër, pra ka pas një pa pas, kemi menduar, jemi bi, edhe jemi tërheq, kaq. Nuk vjen më ajo. Ai sekond, na deshte fjalën. Fal. Jo, kam një qarë. Po, Artem, Lut, lut me këtë pikën e e shkollës. Me pikën e shkollës po të shoh. Është në radhë parë. Ja diskutoj edhe nuk po do më të unë përgjigj ty gaz që por kjo është e papranueshme që mos ta dini edhe në radhë parë i edhe firmolla firmën që nuk është emërtesa në Bratosh. Ne duhet të jena të kujdesshëm, edhe më të kujdesshëm edhe sot që flasim për një figurë si Gjek Moreno. Do më thonë, e, ky këshilltar e kryetarit që paguhen 4 vetë, janë me juridik, janë me, me tjetër shkolla, është problem tjetër. Por, ta bish, le, ju thëmë me sinqeritetin më të madh, 70 telefonata kam pas. Unë, që jam, si i thonë, vetëm shkolltar, pra asgjo lidhur me këtë problem. E, shkolla e Bratoshit, unë kam kanë 98-ën, vaksinator i nxënësve të shkollës fillore atje, ku lapidari ka pas 11 nxënës. Klasë e parë ka pas 35 nxënës Bratoshi. Pra, nuk është një vend që ai është shkret, prapë se ka. Aty është edhe një figurë e cila është persekutuar, edhe sot e diskutojmë, pra, por ne Gjek Marinin e kena shok, e kena dhe shamirë, e kena vllatonin, e i burna për ta, për, për intelektin e tina, edhe i pjesë, sidomos se kam kurajnë edhe po t'ishte kështu, edhe me i thonë, ka ba mirë që është tërhjek, ai ka ba mirë, e kam kurajnë që po t'ishte afër me gjitha nena që tërhjeku, se janë të gabuam e përsis, ai që ka dhënë menimin. Si mor nuk e dite, unë kam qenë kryetar i shoqatës, se dini, edhe jam një shoqatë tjetër tash, që u kanë harru krejt, shoqëria kulturore Malësi e Madhe, kur ishte problemi i Xhublesë të ftuan mua hiq, por lënë që s'kanë ftua as komunitetin, e po i në kontekste, edhe as një këshilltar, që janë nën këshilltar të bajës aty. Pra nejna atë të bënë kujdes, kuj me thonë, gatë, më falë, unë thonë me dashamirësi, kjo është e papranueshme, se edhe ne nuk kena qef, do më thonë që ta marrim për gojë, edhe për sëris atë njeri që ka ba jehonë në letërsinë. Ju afron gjekës atë njerëzit do më thonë që ishte e, që bani pozim kuaj. Pra nejna duhet me pas kujdes. Po të gjitha po të thuash i përqindje të madhe, këto gjëra bëhen. Dalin çështjen e paketa maleve të atje. Dalin në veçanti në Kërmen. Okej, bukur, ambasador. Si më muaj qershor. Unë vetëm për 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 Sofin Recën, për përfaqësuesin e e bashkisë tonë, si nënkryetar, më ka bërë përshtypje se ky vazhdimisht ka vënë një flamur për për kujtimin e Greqës, kuvendit Greqës. U morën 12 dënime kryesore, mas ngritjes së flamurit dhe xhenurit, ishte kuvendi i Greqës. Nuk u angazhua kush, nuk ja tha dy fjalë atje për Ishak Diellit, ambasadores atje. E mlullën një administratë vogël aty, që është, marrin atë krop, ata s'kanë faj asgjë. Pranajna po i lidhi të gjitha këto probleme që nuk duhet për mu bë. Atë ajo tokë është la me gjak. Ato s'përmenën, jo kuvendin e Greqës, po nuk përmenën Nikle Pepën, nuk përmenën Traksalin, nuk përmenën Norën, nuk përmenën njerëzit të më thonë ndryshme. Ose, ose të gjithë ata që kanë bërë jehonë, edhe sot janë, janë Angelin Prelozaj, pse? Për mos të ashtu, ta angazhojnë, edhe i të thonë dy dhe i fjalë aty, ose Mario Mitën, edhe, edhe kënejna, por përqendroha më fort atje për këtë gjona. Unë thonë mos ndodhin këto gjona më. Për, për mos, mos, mos dituri nuk, nuk, nuk është më ajo. Faleminderit. Jo, më fal pra. Po jo, po, po as edhe morën po, në krye të fëmijëve të mi po them, nuk e kam ditë se ka Po mirë, po nuk është kjo. Po është absurde. Po të them një tjetër. Gjithë shqiptarët e Marina as nuk është afruar, as nuk është larguar. Po Ne e kena menua të më e atë. Nuk ishte Po ka pra ishte të elemente të tjerë dhe na jena të intelektual që je, si evidenca që i bani. Unë, unë, unë të thash... Ne kena, ne kena një mënyrë. Shkolla, Se është një shkolla, shkolla, një shkollë e tjera atje. Që janë pjesë e sajna. Sepse hi Dhe zyra arsimore, bashkia Malësi e Madhe nuk ta ka afruar një emër. Kur nuk ka një emër, mund i vendosim. U, u, u pa se kishte dhe disa fakte që mund të ketë pas emër, dhe jemi tërheq. Dhe kaq. Unë nuk e besoj se tërheqja është është hyjnore, është njerëzore. Nuk është ndonjë gjë, nuk e kena bën vetë me me qëllime, sepse nuk jena të tillë. Rasti është shumë i qartë, në hyrjen e Ata para kuasa. A mund ta marrim pak më qetë? A mund ta marrim pak më qetë? Pra do me thënë, u fol pak më herë për institucionet, ku ishte çështja pronë se blok. Pra ne kjo na jep me kuptu që s'kena institucione si funksionojnë. Pra një shkollë, që ajo është pa marrë atë emër në vitin 98. E, ai emër që ta shkolla, ka pas ka pas ka pas emrin, ka pas pllakën edhe jo pllakë kështu betonit. E e e godisin e kthen në gurë ja. Është bërë riparimi i shkollës, nuk është më. Në vulën e shkollës nuk ka atë emër, ka thjesht shkollën nëntëvjeçare. Ka të drejtë, drejtor shkollët, ajo shkollë ka kaluar në varësi të shkollës Dedajve. Pra do të thënë, gati gati është e pazot. Dhe lind pyetja 98-ën, mendoj edhe gati po janë nuk janë kujtesa që duhet të ketë, që janë vite shumë, ajo është kanë anëtari i këshillit komunës Kastrat kur a marrë këtë vendim. Pra, na s'du ta bëjmë tragjike, mu më shqetëson fakti si ka mundësi që tërheket kjo pikë dhe kush është kush janë persona se ka një rregull. Zoti kryetar, lutem, ka një rregull. Bashkia, administrata ka caktu edhe rast shumë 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 ironika, shumë e çuditshme. Njësitë administrative bru mirë më marrë me këtë çështje. Kjo është vetëm këtë s'kena arrit me kuptu, këtë a mund na shpjegoj dikush nga Po, po, ta shpjegoj. Aty, ma le. Po ta shpjegoj se unë jam një. Unë jam një të Është punua, është punua se ti. Po ta shpjegoj doni. Po jo më kanë durit. Ta shpjegoj nga. Po jo më ja shpjegoj mirë, se unë jam administrator. Çfarë si? Është punuar në një vendim tjetër, si si gjithë punojnë në kompjutra, edhe punohet, edhe është një lapsus. Pra, kryetar. Veprimtaria, dhanja, dhanja e emrit të shkollës, e, që merr mata në Gromir, është është një lloj si kjo dyra. Pra, me merr mata në Gromir e dhënë. Dhe gjatë punës me, me kompjuterin, është harruar një diçka, sepse s'ka një as pak, as pak të Gromir, as pak të shka, as kjo. Ai është gabim njerëzor, nuk është një gjë që mund të kenë. Do të marrë marrë njerëzore, pse po marrë për fjalë? Po ta keni marrove ti. Si marrove fjalën. Fal. Apo, do të thash, lutem. Mënyrën se si e trajton këtë çështje dukesh si fajtor. Në vërtetë unë kam bindjen. Unë se fajtor më. Lutem, kam bindjen se nuk jeni fajtor. Po kam bindjen tënde. Po se ashtu si ju jo. Prandaj në moment që keni gjithë këtë presion në vetin, ban çojt faktet sikur mos keni faj, mos keni kishin këtë punë. Unë besoj, shpresoj të që jo. Me aq sa jo. Ndërsa, institucionalisht, tu s'ka funksionu kurgjë, është saktu dhe është saktu thot. Drejtoria, administrata, kësaj njësi, kultura, sporti, arti, tjerë, tjerë, do merren thot me këtë, dhe është saktu një komision. Pra, në qoftë se këtu përkeqëson gjendja, ala më e madhe, se pas ka bën një rast tjetër dhe kena marrë nga kompjuteri i Grumirs, edhe pas kena na bin to. Pra, a kupton se çfarë institucioni bëjnë fjala me fol edhe para. E dyta, ka me diçka tjetër. Kush është kush e anulloi këtë? Mund na a kena informacion më shumë. U anullu kaq. Ne më ne që Kush, kush, vet, vet. Kush ja ti s'ke drejt. Po vet më kam drejt me tërheq. Lutem, Unë të- unë kam drejt me tërheq. Lutem, i se Unë jam tërheq. Ti se voton, lutem, nuk që dorën e voton kundra, Po, asaj unë- si ke unë kam firmosur me- unë e kam- Ekske, lutem. Po, unë kam Është marrë drejt. vendimi. Për çfarë informacioni kam unë? A sa keni ju? Ju dhe sekretari. Më kanë marrë në telefon. Urdhëro? Më kanë marrë në telefon e banorët. Po. Më kanë marrë prati Po. Fader, fadri i kishë Po, po. Ratash, edhe e kam komunikuar dhe Po këtë duhet me thonë ti libra, në fillim të lidhjes, ishtu, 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 Po, nuk ju, ju. ka thash. Me që sa anullu, sekretari që sa ka këtu mram. Mirë, më tash, unë E tash se ka një problem. Jo, jo, nuk ka anulluar, unë e thash, unë me mendimin, me mendimin e Selimit. Edhe keq, e kam thonë ashtu, nuk është e mujtë, një atë që në harua të ekta. Bile se unë propozoj, si me, me marrë një propozim, si me u bo një memorial në shkolla me emën Paul Cruz. E propozoj si këshill si të bëhet i ri, se ka bo shkolla e re, nuk ka bo, nuk ka kujtua si të bëhet një i ri edhe më i bukur e më i mirë se sa që jam. Besoj Edhe kur bëhet kam i meni me prej shiritin baci. Ka për shku. Pika dera në ditë, s'ka për shku. Atëherë vazhdojmë me pikën. Me pikën 13 për miratimin Falë, që kesi, për 2027, 2028, janë atë projekte. Jo, më se mirë, vetëm tash. Fiskale për shpallësia e 2026. Prezent kena declaration e dokumeve. A i këtë demokrat? Atëherë grupi.